Cila feja e parë në botë o hoxh me që dike ka shumë? Feja e vetme e pranuar tek Allahu i lartësuar është Islami. Siç thot Zoti i gjithësisë në Kur'an, inna dina inda Allahi l-Islam. Feja e vërtet tek Allahu është vetëm Islami. Gjithë profetet e Zotit kanë ardhë me një mesazh, ta dhurohet Allahu i lartësuar një i vetëm, pa i bërë atij shok në adhurim. Islami është feja Ibrahimit, Abrahamit alayhis salam. Ma kana Ibrahimu jehudijem wala nasranija, thot Zoti i gjithësis, Ibrahimi nuk ka qënë as jehudi dhe as i krishterë, dhe në fund të jetit përmend që ka qënë musliman. Prandaj, feja e profetve të Zotit është Islami, dhe neftojmë në Islam, në adhurimin e Allahut lartësuar një të vetëm, pa i bërë ati i shok në adhurim, pa i mdhesh ati mangësi, pa thonë për të se ka fëmi, apo ka nevoj për bashkëshorte, sepse është mangësi të ketë nevoj krijuesi për krijesën. Krijesa është ajo që ka nevoj për krijuesin e gjithësisë. Lem jelid u alem julet, a i nuk është i lindur dhe nuk ka lindur këndë, kështu thotë Zoti i gjithësisë në Kur'an. Atëherë, feja e profetëve të Zotit gjithësisë është Islami. Dhe me Islamin, njeriu fiton xhenetin, parajsën. Kush beson dhe pason profetin Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, i ka besuar gjithë profetet para tij, ndërta Musaj, ndërta edhe Isaj, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të.